Mirëmbrëma, mirë se u gjem shikues të nderuar edhe me këtë emision të drejtë për drejtë, provita i cili zakonisht emitohet drejtë për drejtë dhe të hënave në orën 20. Dhe si zakonisht normal me të ftuar në studio, ndërkohë që sonte, vetëm t'ju informoj se kemi zgjedhur që të flasim rreth temës që ka të bëjë me muajin nëntor dhe ku në mbar botën shënohen shumë aktivitete që kanë të bëjnë me ndërgjegjësimin e shëndetit fizik, por kësaj radhe edhe shëndetit mendor, nga se është janë dy segmentet e lidhura ngushtë njëra me tjetrën dhe nga ana tjetër më shumëti, nga ajo që kam lexuar, kuptohet ky muaj nëntor po theksohet, do me thonë, gjatë këti muaj nevoja për shëndetin mendor, atë fizik, por tek meshkujt. E pse mu tek meshkujt, do me thonë, ne do të mundohemi sonte bashkë me bashkëbiseduesën tonë, psikologen, doktoreshën, bashkëpunëtor shëndetësor, edhe ne më veç nuk dim se si t'ju drejtohemi psikologëve, por për këtë jo, do me thonë, rastisht e zgjëllëm këtim, që fillimisht edhe të na i shpjegoni, do me thonë, se qfar në të vërtet do të thëtë specialiste psikologe, qfar psikologe dhe qfar psikologe klinike, e më pas do të ndalimi edhe në temën vërtet e emisionit, a pse me shkujt ngurojnë të shkojnë tek psikologu më te përse se femrat. Para se të përgjigjem në pyetjen, të falenderoj shumë që më ftove sot, për një arsye të veçantë, se është një temë shumë sensibile dhe shumë delikate, që shumë pak folet, pasi muajin e kaluar ishte muaji tetor, muaji i shëndetit mendor. E pash në për rrjetet sociale, por edhe në mediat, shumë pak u fol sa është rëndësia dhe pesha e vetë të shëndetit mendor. Jemi fokusu në virusin, në koronavirusin, në pasojat shëndetësore, do me thamë fizike, trupore, por që la mana shëndetin mendor, veçanërisht shëndetin mendor të adoleshentët, në të gjithë grupë moshat, po adoleshentët janë shumë delikat dhe nga përvoja e përdiqme, numri se vjen dhe porritet më shumë. Të spjegojmë pak për shë, ju thatë se... Jo, ju thashë, po nuk e përpëndova krejt, do të thënë shfar krejt desha të thëmë, pëse zgjodhe mu këtë temë, nga se u bazuam në faktin se sa do kudo ju me të vërtet jeni modeste dhe rallë herë para që jeni në ekrane televizive ose në emisione, por ja që pas disa viteve sërish, do me thënë një binda që të vindit jeni bashkë me ne sonte në provita, duke u bazuar edhe në faktin se jeni psikologja e parë shqiptare, specialiste si në Kosovë, ashtu edhe në Maqedoni, ne kemi shumë psikolog të cilët i përshënde kanë qenë në provita, në kanë dhënë, dhe me thënë, informacionet, të këshilat, në këtë fushtë specializuar, do të të shemë pak më ndryshe, thashë, nuk pëdimi shpeshtë, si t'ju drejtojmë i doktoresh, nuk gabojmë, apo jo. Bashkëpunëtor, shëndetësor, disi po mduket, doktor, psikolog. Faktikisht me statut, si jemi bashkëpunëtor shëndetësor, përshkak se në Maqedoni ende nuk është aprovu ligji se të jemi punëtor shëndetësor. Në të vërtet, profesionalizmin e kemi, specializimi është njësoj si specialist psikiatër, por ende statusi nuk ndrohet, por nuk ka rëndësi. Edhe vetë klientët kur vinë në ordinancën time, më thrasin doktoresh, se psikologun e paramendojnë psikologun në shkollë, psikologun në qerdhe, edhe kanë artë për ndimë për shqecimet psikike që vinë në planin e psikopatologjisë, do me tha në planin e shëndetit mendor, e shëndetit mendor i përket shëndetit mental. Shëndetit mental me shëndetit mendor janë shumë të ndërlidhura ngusht, edhe bim në sferën e medicinës. Para se ndalimi në ato shqarimet thëmë sakte dhe ju e përmendë, do me thënë, se është biset zakonisht spontane, në bas të asaj se qëfar flasim që të dyat, ose me bashkë biseduesin ashtu edhe shpesher edhe dalin në pyetje. Përmendët, thatë klientët, jo pacientët. Po, ka dalim në mes klientit dhe pacientët. Pacientët shkojnë të psikiatri, klientët vinë të psikologu. Klientët vinë së pari të ne, zakonisht edhe ku shkojnë të psikiatri, psikiatrat kur kanë dilem në diagnostik, do me thanë janë pak përshkak se gjendja psikike është shumë delikate si temë, se shumë lete kanë kardiologët, shumë lete kanë endokrinologët, shumë lete kanë neurologët, e kanë kompjuterin, e kanë fotografiat të organeve edhe diagnoza gjithë shumë letë. Gjendja psikike është kudo dhe
Ashtumt. Do me thanë, ne si profesionist të kësaj sfere, faktikisht bëjmë psikodiagnostifikimin e shqetësimeve psikike. Do me thanë, kjo është lëmia e specializuar a ime. Në këtë plan punoj me pacient. Mirë po kemi klient të cilët kanë problemet e përdiqme, të cilat nuk mund të kalojnë ose të zgjedhin me prindët ose me shoqëri, me shokët, shoqet, me mitë, edhe që vinë të ndihmesë për të kalimin e problemeve të përditshmërisë, që dita ditës po rritet shumë, pasi jeta dinamike rezulton me mirëqenje materiale më të mirë, me standard më të lartë, por harojmë se gjendja psikike na destabilizohet, ajo harmonia edhe përditshmëria, edhe stili jetës është ndryshuar shumë, po vrapojmë shumë, harojmë se vitet kalojnë edhe gjithë pasojat e stresit të përditshëm reflektohen në shëndetin mendore dhe në shëndetin fizik. Këshillimore e jo ordinacë? Po, kjo është çështja, siç e thash. Ende si jemi të regjistruar në fondin për shëndetësor, basi jemi ende bashkëpunëtor shëndetësor, nuk jemi punëtor shëndetësor. Po, keni përvojë edhe në klinikën universitale? Po. Universitare, kërkoj ndjes, po. Po. Do me thanë që keni trajtuar pacient, mund të them tani, apo jo, që nga mosha më e re deri tek ajo më e moshuar. Si do e kishit të sqaruar këtë dhe cilat janë ato problemet më të shpeshta që një psikolog klinik mund të ti trajton, ti dallon simptomat, për dallim nga një, të themi, psikolog në shkollë, nga se e dim shpeshherë na ka ndodhur, besoj që edhe juve, kur nuk jemi ndo një nxënës shumë i urët, apo temperament jemi, kemi më tepër energji dhe shpesh na kërcënoheshin arsimtarët, thonin qetësia, po do shkosh tek psikologu. Unë nuk pajtoj me një sqarim të këtij, edhe prej këtu do doja domethënë një temë tjetër kësaj radhe më informative, më të detajzuar, jo vetëm për stresin, për smundjet. Po, ato janë të elaboruara vetë. I kemi elaboruar, po edhe me ju shumë vite më parë, po edhe me kolegët e juaj të tjerë. Që kryesisht janë të rinj, apo jo, se... Po, është ende fatkeqësi se unë kam pak përvojë në si psikolog shkolle para se të specializoj për psikologji mjekësore, para se të hynë faktikisht në klinikën e psikiatrisë në Shkup, se së pari vitet e para të përvojës i mora në klinikën e psikiatrisë në Prishtinë. Përshka që objektive u ktheva, në shkollë për fat të keq ende shof edhe pas shumë viteve që i kam lënë psikologjin pedagogjike, të themi, se ajo është në sferën, po, ka shumë psikologjia, ka shumë disciplina. Psikologjia pedagogjike faktikisht është psikologjia e shkollës, edhe shumë ketë edhe një shembull shumë konkret, edhe shumë mirë nga ana jote, se me shembull konkret jemi më të afërt me opinionin që të shofin se qka është me dëvërtetë, qka është roli i psikologut, se ende edhe pse kohëve të fundit të shenzibilu, me ndoj jemi din më, të jenë vedisuar, por ju edhe aqë, ende kemi arsimtar të cilë thonjë, do të si të shtatë juve, do të aqojmë të, do të shkoni të psikologu, si me kjenë psikologu gjykatës për kundërvajtje. Psikologu është lehtësus, faktikisht i zgjidh problemet momentale, e shef esencën e problemit, edhe i ndihmon që të i kalon problemin, e jo të dënon, a i faktikisht nëse qonë të psikologu nuk e dënon, po shef sepse pse është ai reakcion, se gjdo reakcion ka sigurisht i mullin, sepse është reakcioni ndo një aksioni, do me thani ndo një padresie, ose temperamenti i tilë, që ka edhe po të prishtjesi. Kemi shumë mi, për shumë
ka prish qetësinë dhe arsimtari nuk din si ta qeson, thotë do të gojë tek psikologu edhe psikologu i shkollës është shumë shumë i rëndësishëm, veçanërisht në faktikisht nëse bëjmë po statistikat e ne na mungojnë. Gjatë përvojës të shkollës, faktikisht, para se të hynë në shkollë, para se të regjistrohen nxënësit në shkollë, bëhet testimi i pjekurisë dhe aftësive intelektuale. Ka teste speciale të standardizuara, edhe ku bëhet faktikisht unë prej moshës parashkollore për afërsisht 90% mund të them, e dinja prognozën e suksesit të atij nxënësi në bazë të testeve që i aplikonim. Edhe po të ishte një studim tash më i gjatë, studim longitudinal që thuhet, sigurisht tash ato nxënës të cilët i kanë testuar tash janë studentë, janë profesionistë, edhe do të kishim një komparacion, po nuk arrita se dola në fushën të cilën e kisha prej në klasën e 5, e kisha në zemër psikologjinë klinike. Doktoresha, për të pasur më të qartë se si është një seancë, një klient kur viziton dhe me dhe një psikolog, ne u munduam të gjirojmë se apo jo nuk kemi edhe drejt, apo jo të gjirojmë pacient, po me dakordimin e klientit, po. Edhe madje edhe kolegët thanë, po janë gjirimet e njëjta. Thash do na i shpjegon doktoresha se çfarë po bën doktoresha në atë këshillimore, nuk doje të quaj ordinancë. Regjit, lutem, shkojmë me sekuencat filmike që ekipi provitës i siguroi ditë më parë në këshillimoren e doktoreshës. Doktoresha, ja, tani këtu. Unë doje lë juve të titi. Faktikisht, po. Klienti ose ne të gjithë individët të cilët vinë në ordinancë, psikologu klinik i quan klient. Basi nuk e dim a ka qenë në psikiatër, a është i uzuar nga psikiatria, apo është me vetë iniciativ. Veçarisht, klientët të cilët vinë nga ana e psikiatrit, e bëjmë faktikisht aplikojmë testin psikodiagnostik, që është test, një bateri testesh, që e shohim faktikisht me përmbledhjen e të gjithë, me sintezën e të gjithë rezultateve, japim rezimenë se në çfarë gjendje është pacienti ose klienti, çfarë dominon, cila patologji më tepër dominon, edhe e bëjmë faktikisht aty shohim a ka nevojë për intervenim medikamentos, do me thanë, a ka nevoj për hapa, konkretisht, apo vetëm me psikoterapi ose me këshillim të ati kalon problemet aktuale për të cilët është drejtuar të psikiatri. Se disa së pari shkojnë të psikiatri, pas të psikiatri ku shef se ose është diskutabile diagnoza, ose është gjendja e lehtë që mund të kalohet me ndonjë terapi bimore, edhe me psikoterapi, atëherë e uzonte ne. Unë do thosha më parë drejtohen tek neurolog. E pastaj neurologu, thotë nuk jeni për tek unë koka, nuk ju dhem se keni probleme sistemit nervor ose të mësaktë do një kokdhimje të shkaktuar nga ndonjë smundje, po thjesht keni nevoj për largimin e stresit, qetësimit, fillimisht rruga është që të shkojmë tek psikologu fillimisht e pastaj tek psikiatri, po ja se si disi donjëherë po direkt te neurologu se koka është e lidhur mendoj ashtu është skema e jone e funksionimit se koka truri neurologu asociacion derisa shkojmë sërish çato inserte ose sekuenca filmike që gjiruan bashkë. Edhe mua më duke interesant, bile ma dje thash ku e keni krevetin, krevatin, fakt, ju filluat qeshni, pranda i na e sharon e njerë. Kur vjen në klienti, nuk do të temë pacienti, po keni edhe pacient, është shumë normal të keni edhe pacient. Si pacientot me shëtjer, me diabet. Filloj njerë të flasin, ashtu si që bombarduam ne ekipi jo me halet e lashe tona, dhe risa filim kafen, për të na munduar, së na sharuar, dhe me thamë se jemi atë që... Po klientët janë individ, edhe kanë të karakteristikat të gjithë cilësit e personitetit janë individuale. Dikush është... Ja, këtu po lexojnë, do me thanë, Do me thanë, këtu është një inventar i personitetit që quhet MMPA, ku ka disa fjali edhe klienti dakordohet apo nuk dakordohet.
Më thanë këtu shifen, këto janë pyetje të në gjithë nga gjithë sferat, edhe shohim cila tendencë, cili tipar dominon. Kemi tipas hipersenzitiv, shumë, domethënë shumë të ndjeshëm, këtu matet edhe sa është shkalla e depresionit, sa është shkalla e ankthit, sa është tendenca cilësitë të karakterit histerik, domethënë konverzione të ndryshme ne i quajmë kur të bie të fikët, kur paralizohet dora, paralizohet në thojza them, që si janë shtangohet, po momentalisht edhe nuk e dim çe ato janë po të domenit të histeris, po kemi mandej shkala e paranojës, do me thanë dyshimeve, a është në kuadrë të normale, sa po i të i kaloj normale, do me thanë është një inventari sa ndë i mjaftë efikas edhe shumë i përshtatshëm që na jep një pasqyrë si laboratoria e gjakut, sa është janë eritrocitet, sa janë leukocitet, edhe mandej shohim rezimin. Do të kthehemi neve për mënyrën e diagnostikimit, vetëm mos t'i haroj shikuesit, besoj se ndoshta do i kthej ata se kishim një kohë të gjatë kur do me thënë nuk kishim edhe linja të hapura telefonike, ashtu ishte gjendja, do me thënë pandemin gjitha anët, kishim fushata për vaksin, kishim persona cilis që ishim pro, do me thënë ishte më shumë problem, po edhe kuadrë mungon të seja po jo, si gjdo kunde dhe ne kolektivi, unë do me thënë punon me një farë mënyre kushtet të jashtë zakonshme dhe ju vetë profesionistët. Alo, doktor. Jo, dhe kishim, edhe hezitojshim të vijim. Pra ndoj, po dhe ishte rënd dhe vështirë dy vite të organizojmë emision, dhe me thonë, me gjithse nuk ka pas ndërprerje, por me gjithatë, shofim, shikojës të ndëruar, gjithë ju që keni dilemë, se keni apo jo ndë një shqecim psiqik, apo ndoshta ju dhem koka, shtu si që më thotë psikologja, se unë nuk jam mjeke, ju dhem koka, nuk i dini arsyet mjeku, neurologu thotë se jeni në regull gjithka në aspektin fizik, po diçka ju mungon. Ju dhem pinsupët, ju dhem shpina, ju dhem barku, stomaku dhe nuk e dini pse, ndoshta keni nevoj për konsultime edhe me psikolog. Pra ndaj, të shofim tani atë ngurojnë apo jo shikusit dhe sa do kemi paraqitje nëse funksionojnë linjat telefonike. Regji, në ndërkohë të lutem mund të na i lishon një linja telefonike në ekran për të parë, do me thonë gjitha ta që janë të interesuar, thjesht nëse kanë do një dilemë, mund të paraqiten dhe t'ju pyesin për çka ata mendojnë, se si që tamë, tema boshte është. Ta konkretizoj njërë së pari, këtë që thatë dhem trupi, dhem koka, dhem shpina, dhem qapa, dhem shpirti, po gjane shpirti dhem, shpesht dhem, po shpirti prap nuk është konkret, nuk kemi lokalizim, fokusim, po kur dhem shpina, mi një shkojmë të ortopedi, të spondithomik, spondilose, dhe gjithë ka del në regull, do me thanë, ndo një ankthi ose stresi i përdiqëm kumulohet dhe konvertohet në dhimbje trupore. Edhe kjo është pjesë e gjendjes anksioze, e gjendjes të sekletit, ose është pjesë e depresionit, e subdepresionit e mandej që hinë në depresion diri të thellë, kur dhemë plokshti e përdiqme e trupit, edhe e muskujve, edhe që ditë e njerëzi se s'kan fuqi, se s'kan energji të mbajnë sent. A muskujt i ka, gjithë të gjë është në regull në aspektin neurologjikë. Këto janë qështje të cilat gjdo dit i ndigjojmë si refren dhe për fatë të keqë se vjen dita ditës rriten edhe të ndëllidhe me temën pasi ju faktikisht është rënda jo kur trokasin për hertë parte dera e psikologët. Zakonisht flasin pacientët, klientët, fillojnë me njerë apo ndoshta më te për presin ju ti parashtroni pyetje, si është ajo? Qëfar duhet bëjmë kur vim tek një këshillimore psikologike? Në bashkëmëri të personit të cili vjen. Kemi adoleshentët cilët, zakonisht adoleshentët gjithë hezitojnë të vinë, të psikologu janë dhe janë më te për të styrë nga prindët për të ardhë. Kemi përka edhe të tyllë të cilët me zipresin që të tregojnë problemi dhe të zgjidhin në një seancë.
Mendojnë së pari pritjet janë ndonjëherë të disave se me, ne kemi shkopin magjik me një seancë se ai problem nuk ka ardhur ad hoc, do me thanë erdhi problemi dhe tash me një seancë do zgjidhet, po do me thanë duhet të kalon edhe shumë kohë, si ka ardhur problemi aq edhe duhet të punohet, të trajtohet, të folet, të artikulohet mirë, të definohet sa është, si është gjendja, mandej të trajtohet dalgadal. E tash, disa të flasin tash lirisht, disa me anë të testimeve nuk flasin, po që në faktikisht me këtë test të cilën e pam pak më parë, me disa testet të tjera psikodiagnostike që janë të standardizuara për të gjithë në vasin në të grup moshave, fëmijët kanë teste speciale të veta, të adoleshentët të tjera, grup moshat më të mëdha të tjera. Do me thanë, aty shofim ajo që fshihet në mes rreshtave gjatë prezentimit të problematikës. Si e sqaroni thënjën e të tjerëve, ju lutem. Si pse të shkojnë psikolog, shkoj, kam shkuar disa herë për shembull, ashtu thonë, dhe si duket është vetëm shpenzimi koti i mjeteve materiale, por nga ana tjetër ju thate edhe vetë se problemet nuk janë gjeneruar aty për aty, por spontanisht, dhe prandaj duhet ko shumë. Po, është profesion jo bash falenderus, veçanërisht në mjedisit tona, se pritshmërit janë, ne kemi temperamentin që dum të shpejt, një kok hap, ose një... Dhe një tablet, për qëtë si e doktoresh, shka po të thoni në këtë drejti? Për fatë të keqë nuk jap hapa, vetëm rekomandoj të psikiatri, kështu, si funksionon momentalisht... Në të vërtetë, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, specialistët psikolog japin hapa, medikamente, do me thanë terapi të lehtë, pacientëve të cilët ka nevoj faktikisht që këto ankthe, depresionit të lehta, dhe ne ende se kemi së formalizua i aspekti në basë juridike. Por nuk janë, ka dalim në mes marjes të medikamenteve dhe psikoterapisë ose këshillimit ose sesionit terapeutik. Edhe prandesh shumë i vlefshëm, është më afatgjatë, se duhet të trajtohet disa herë, po atëherë faktikisht personi, individi cili ka artë të kërkon ndihmë, faktikisht trajnohet se si ta eviton ose si ta zvoglon qatë ankth në situatë konkrete. Nëse je, për shembull, nëse jam shumë nervoze, nuk jam me ankth shumë, edhe stres, dridhem, mund të pi një hapë qetësuese që i përdorin shumë kohë të fundit, po që bëjnë dam të madh, se bëjnë vashmëri. Ato problemi zgjidhet për momentin. Do të thënë, e pim terapinë, hapën adekuate për sikletin që e kemi, zgjidhet, po përsëri në situatë edhe praf shfaqet. Me këshillimin ose me seancat psikoterapeutike, faktikisht trajnojnë individet se si të ta menaxhojnë situatën, si ta menaxhojnë ankthin, si ta menaxhojnë stresin, si ta menaxhojnë impulsivitetin ose agresivitetin në të folur ose në veprime, që të mos ndodhë situatat e njëta, të ta te kalojnë në terapinë. Çdo krizë, mund të themi, lirisht të shpërthejnë, apo jo, ose kemi edhe personat të cilët absolutisht tërhiqen nga çdo ishmangin çdo aktivitet, çdo kontakt me person të dytë kështu me radhë. Prandaj këtu është një mekanizëm mbrojtës që në moment e zgjidhen problemin, se nuk faktikisht mendon se e zgjidhen problemin, po problemi sentimentohet edhe mandej manifestohet me hipertension, me alergji, me dhimbje trupore. Edhe alergjin mund të edhe reuma, të gjithë janë këto diagnoza psikosomatike, të cilat psikosomatike, do me thanë baza është psikika, jo trupore, do me thanë kokdhimbja, është se diçka ka në kokë, po është akti që këtë konvertohet në dhimbje, në dhimbje të kokës, në shtangime të muskujve,
në pengesa në frymëmarrje, në ataqe panike, kur mendon se se frymat mzihet edhe diçka ka në lëmsh në fytë edhe s'mund të miret frymë ose s'mund të gëlltitet edhe ujit kur e pin e ka pengesa. Ne shkojmë po te endokrinologu, shkojmë tek mjeku për gastro që është i bëjmë analizat e luktit tim, hapa për luktit, kur tham pim dhe të resh, kjo është gjithçka që po të dëgjoj prej gjithëve, sot thotë që jo, kështu flasim. Tane më të kapshëm edhe për shikuesit, duke shpesuar se gjithë ata që ndoshta kanë probleme të këtilla, pse të mos ju kontaktojnë juve apo psikologët që i kanë për zemër ose në dispozicion. Po, kush krejt e viziton psikologun? Thamë, do të flasim tema më te për shqarime, të cilat nuk i kemi prikur, kemi folur për stresin, për pasojat e COVID-19, izolimit, përdorimi i celularëve, rrjetet sociale, gjithë këto në mënyrë dhe këndvështrim të ndryshëm me profesionistë të ndryshëm. Por sonte do të thënë, tham që do flasim pakës më ndryshe, po për të parë se me të vërtetë çfarë krejt bën një vizitë tek psikologu, kemi raste kur kanë vjedhuar, po e kanë lënë anësh, kemi raste edhe kur kanë arritur sukses, do të thotë, dhe nëse ndalemi tani t'i pyesim, do të thënë, do të thotë me të vërtet do jenë mirë njohës psikologëve. Se habit fakti kur ne flasim për shembull edhe psikologu hesht. Jep këshilla psikologu apo nuk jep? Si të veproj për shembull për një rast apo vetëm dëgjoni doktorin? Se nëse e tham, i shohim sekuencat filmike. Zakonisht është kjo është një sekuencë kur bëhet aplikimi i testit psikodiagnostike. Ktu vetëm psikologu observon se si është qëndrimi ndaj ekzaminimit, çfarë është i motivuar, se për shembull edhe ajo gestikulimet, mimika, na japin shumë të dhana për gjendjen momentale të klientit. Për shembull, kemi klientë të cilët nuk janë të durueshëm, impulsiv, edhe duhet sa më shpejt ta mbarojnë. Edhe pa me analizuar dhe testin e shohim se në cila shkallë do dominon ajo e ankthit, e reagimit impulsiv, këto se shpejt e shpejt ka individ të cilët për shembull janë subdepresiv ose kanë depresion të rënd, ato bëjnë çmos, sforcohen shumë që lexojnë, të ngadalshëm janë e lexojnë e bëjnë, po nuk kanë energji. Do të thënë prej qasjes të vet ndaj personit ndaj testimit të përgjithësi, ne marrim disa të dhëna të cilat na duan mandej për psikodiagnostik, do të thënë për ta diagnostifikuar në cilën kategori të shqesimeve psikopatologjike është, po edhe për këshillime të mëvonshme. Prandaj nuk është për shembull, nuk është e preferuar që të ndërhyjnë në këtë situatë që këtë seancë që patë mundësi me dakordimin e klientit. Nuk është për shembull në uzimin që kemi mësuar, se ka çdo subtest ka uzime të veçanta se si duhet të folet me klientin ose pacientin, çfarë uzime duhet të jepen. Në këtë test për shembull nuk ka nevojë shumë të pyetet. Po për shkaqje tash eksperjenca e bën të vetën, edhe unë i bëj faktikisht një pjesë të intervistës klinike që bëhet, unë realizoj nëpërmjet këtij testi, ku shoh se ka dyshime, ka ose dëgjon zërat të cilat të tjerët nuk i ndigjoj, e pyes ma konkretisht dhe mandej për një herë vjen diagnostifikimi më i lehtë. Sa janë dhe sa duhet jemi të sinqertë kur vizitojmë psikologun ose këshillimorën, ordinancën, pse jo edhe psikologut? Është shumë pyetje me vend, si sa jemi të sinqertë në fakt, edhe sa kjo ndikon në... E di çfarë duhet të thesh, sa ndikon në efikasitetin e vetë seancës. Është edhe ajo është individuale, nga vetë klienti. Kemi klientë të cilët vinë për të kërkuar ndihmës nga psikologu, por nuk flasin hiç. Si je, keq? E çka është keq, për shembull, nuk e elaboron, nuk e ndjen ka rezistencë,
por edhe për ato që kanë rezistencë ose i shmangin artikulimit, po ka zgjidhje tjera nëpërmjet testeve, nëpërmjet asociacioneve që japin do fotografia, këtë faktikisht e stimulojmë të tregon për gjendje psiqike. Edhe disa ka të tillë për shembull që vetë individët ende se pranojnë gjendje faktike të patologjisë, edhe e shtrëmbërojnë ose duke të tregojnë në një pasqyrë të tjetër, imazh tjetër të cilan përshtypje se nuk ka marrë të zgjidhë një problem, po e tregojnë ndryshe e thënë. Do me thanë, nuk jam i sinqertë. Ka të tillë, ka edhe disa që e zmadhojnë patologjinë e tyre, për të marrë vëmendjet nga të tjerët ose të jenë në qendër të vëmendjes. Do me thanë, çdo gjë është individuale dhe shumë e larmishme, edhe prandaj profesioni sa është i loshëm, profesioni i psikologët, po është edhe dinamik, se nuk është i përditshëm monoton, po është i larmishëm me shumë, siç janë njerëzit, edhe pse tiparet e personalitetit janë me kategori, edhe kemi shumë tipa të personave, po variabiliteti i patologjive është i ndryshëm edhe është sa sfidus, po edhe i vështirë. Po lexojmë shumë raste tragjike, po ndëgjojmë gjithashtu edhe para se të hymë në emision apo jo, nga depresioni, nga mos pasur, dhe me thënë, një ndihmesë, njerëzit ma djeshkojnë edhe në vetvrasje, sidomos mosha aty, mos temi edhe ajo më e re, po edhe ajo mesatare. Nga nga tjetër edhe meshkujt janë ata të cilët, do me thënë, mësë shumë ti ngurojnë të flasin për problemet e tyre, për dadim nga gjinia femrore që dimin, do shta edhe të flasin me shoqe për rreth, ose po edhe më lehtë të shpërthejmë qoftë emocionalisht, qoftë atë stresin ose... Shumë e vërtet, është edhe ullumtime shkencore, jo vetëm nga përvoja e ime përdiqme, për edhe ullumtime shkencore të regojnë, pra ndaj është edhe aktuale dhe është duhet të vetë të sensibilizohet sa më shumë kjo çështje. Se, për shembull, sa i takon vetvrasjeve ose tendencave suicidale, që nuk barojnë me vdekje, të shpresojnë se sa më pak të ketë, për viktima, është nga ullumtime të regohet se proporcioni është 1:4, do me thanë 4 meshkuj edhe 1 femër që bën vetvrasje. Edhe kemi nga grupë moshat të ndryshme, kemi përshemull tash një studim që kam lexuar në Amerikë, ishin më tepër ato që ishin në moshtës të pleqërisë të vonshme, por ka edhe 9-25 vjeç në moshën ku kanë të bëjnë edhe çështje të tjera, përshemull një çështje që folet pak, çështja orientimit seksual, për shembull, deri në 25 vjet, sipas statistikave, tregojnë se faktikisht djemtë homoseksual bëjnë më shumë vetvrasje për shkak të mos pranimit nga mjedisi që jetojnë. Po edhe shqetësimet tjera është shumë lehtë, siç tha e vetë, edhe kërkojnë ndihmë, edhe orientojnë, vinë te psikologu dhe psikiatri, vajza, gra, se sa djemë. Djemë nuk është vetëm çështje mentaliteti jonë edhe ana e traditës jonë, po është çështje globale, dhe me thanë edhe në perëndim, edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është ki problem i përgjishëm, pasi bëhet një faktikisht një prej në fëmini të hershme, bëhet një farë diskrepancë në mes të asaj edukimit të meshkuj dhe vajzave, se djalit prej në moshën kur fillon të folën i rëzohet edhe i thonë mos qaj, ti e trim, ti e kështu, vajzës se e marim e të mirë, për vjenket edhe i lanë hapsir të ankoa djalit faktikisht
praktikisht ja shtypin, lotët, ja shtypin artikulimin e dhimbjes, se djali është duhet të bëhet hero, duhet të jetë krye familjar, ti je di krye familjari, edhe mande nga ana tjetër, edhe qëndrimi, edukimi sistematik i prindve është se pritjet nga vajza janë tjera, pritjet nga djemët janë tjerë, që është vetëm një diskriminim i cili na bën i bën djemët të ua prevenon i shtrydhe ndjenja të emocionet, ma mërë me një ndërto, po. Edhe si lanë të rriten, faktikisht, të jenë të faktikisht aji shërbimi te për gjem të plosimi dëshyrave, si ka dalim në edukime, ndë ka, për fatë të keqë, dhe ka me kështë shemë shumë, edhe nga përvoja e përdishtme, shofim se janë gjem në atë privilegjuar, djemë të cilët më pak u thohet jo se sa vajzave, se vajza duhet të heshtin, djemë duhet të edhe të ngrenë zërin e të bëhen agresiv, a në anën tjetër të mos shajnë kur dhemë. Të emocionet, të mos i tregojnë ato emocionet të ndjeshmërisë, ose të dhimjes, të piklimit e mera. Dhe kështu prandaj edhe si rjedoj kësaj kemi statistikisht, edhe nga përvoja e përdishme, shofim se djemë që janë të predispozuar që të abuzojnë me sëpari me cigare, me marihuanë, dhe mande abuzime. O, ato temat, sikur i kemi haruar, doktoresh, ne kemi haruar nga Covid-i, po, ju vetëm nga Covid-i, sinqeresh, kohën e fundit në vite tjera, nuk po flasim shumë, përgjithsi, do me thënë, ku është problemi, janë zhdukur, apo thjesht është bën një qështje normale, që pastaj ndoshta ka probleme për ti këthyër mrapa gjitha ta persona. E mande i mundohen edhe psikologët, edhe psikiatri, por disi është vonë. Mendoni se si shoqëri kemi haruar këto tema për ti trajtuar? Temat si shoqëri kemi haruar kretë në shëndetin mendor, duke u fokusuar, thash, veçanërisht viteve të fundit, po edhe më parë. Gjithë fokusesh, po edhe më përpara. Se tani kanë marrë rëhovë më tepër smundjet të malinje, kardiovaskulare, diabeti, edhe dizi kemi haruar këto. Dita ditës, fatkecisht, prej në shkollën, tash kam pas klient, unë nuk i trajtoj, faktikisht diagnostifikoj vashmërit, ajo është vashmëria, si në vashmëri, ka prapaskenë, do me thanë, ka esencën gjendje psiqike, apo është nga një faktor, do me thanë, ka akë shumë patologjik, pra ndaj përdorën substanta narkotike, ashtë në njën nga indukim në i shoqërisë, i mjedisit që në faktorve familjar, i nëndërsimit, ose mjetë materialet të shumë të asa që do në provën kushkase, dhe jo të gjithë mundën, dhe thëmë, me gjithë se fatë këtësish për veset e liga, mjetë materialet gjindën zdo e rështë të thonë. Është një shpreje, apo jo një provetë të bëllore. Po, gjinden, se edhe devijojnë përshka këtë për të gjithë qëlimin, për të mendoj, për të keqë përdorur. Të psikologë, doktoresh, për shumë që ka mund drejtojemi? Për që ka mësë shumë ti mendoni se duhet ju sot në të na informoni, për që ka krejt mund të kërkojmë dihme të kë psikologu? Sepse them neve nëse na pyet një neve na dhem koka, po ndështa asë na merë menja që na dhem pristris, ja, po supet nëse na dhëmbin, dhe me thonë thjesht mendojmë si ndo një spandilos, por... Për gjdo grupë mosh ka specifikat e vjetë. Në mënyrë telegrafike? Po, në mënyrë telegrafike. Për shembol, kove të fundit, nga këtë kove të fundit që janë shtuar shumë, janë trefishuar në krasin para na 3-4 vjetëve, këtë vitin e fundit, drejtojnë adoleshentët, faktikisht vitet e adoleshentës të vitit të dytë në shkollat e mesme. Kemi shumë, e të këtu është qështje, se është shumë indikative, se vitëm përshemë në ordinancën time, vitëm vajza. Vjen një djarë në 5 vajza. E të dyherë vjen të tretën nuk mund të zgjohet nga gjumi, edhe nana ka frikta të zgjohet,
edhe nuk vjen, e anulonte, s'ka motiv, edhe mandej ai adoleshent që atë ankthin që e ka, që atë depresionin që e ka, e kompenzon me diçka tjetër, me cigare, ose me sjellje agresive në klasë, në rrimjedisin ku jeton, në familjen ku në përditshmërinë me vëllezër dhe me motra. Për çka të drejtohet? Telashet janë një telash shumë aktual, tash është edhe për shembull për moshën para adoleshencës, aty kam, për shembull, është pak çudi, djersa jenë djemë të mami dhe të babit, para të se të hynë në adoleshente, vinë djemë, prandaj për lidhe me temën që e lajmërove. Do me thanë ata janë shumë më të hapur, më të qiltër, nuk kanë rezerva, edhe vinë shpesh, dita disës po vinë më shpesh, veçanërisht ata djemë të cilët për shkak të situatës të Covidit e kanë humbur gjyshin, edhe shumë raste të tilla tragjike, edhe prindët. Po nga përditshmëria shoh se ndonjëherë ndrohen rolet në mjedisin ton ku jetojmë. Gjyshi me rolin e babit, edhe mande humbja e gjyshit shumë reflektohet, më tepër reflektohet, edhe në praktikën e përditshme, veçanërisht muajt e fundit, kam shumë raste të tilla. Ma të hershme, në fëminit të hershme, është dukuria e spektrit autik, shumë i shpeshtë, dukuria e problemeve të përqëndrimit, ADHD-s dhe të aktivitetit jo të kontroluar të fëmive, mos adaptimi në shkollë, që manifestohet me dhimbje barku, bëjnë prindët të shkojnë në gjithë analizat e mundshme në për klinikë. Po, edhe tek neurologu, edhe te internisti, kalojnë gjithë analizat. Duke pasë vetë rezistenca ndaj shkollës. Apo ndo një telashe me shokve, shoqeve, të cilat dhe me thanë. Në mjedisjet shkollore, në klasë. A i vizitojnë psikologon? Po. Vin, po jo aq sa ka, edhe ne, onë mbaj mendë që në vitin e parë në klinikë, dhe profesori, atër, si në student e kisha asistent, mande jo profesor, drejtori i klinikës të antë se më tepër kemi pacient të pa diagnostifikuar jashtë, se sa këtu në klinikë që janë. Edhe për fatkesisht të dera e psikologu dhe psikiatrit është dera e fundit. Kur në qënë, ma dje dhe në shkon mendja. Kur të gjithë resurset e ndihmës janë hargjuar. Me thanë, shkojnë për mjek, diku shkojnë për këto mjekësin alternative, shkojnë të të gjithë, edhe kur shofin se janë në mur, atër edhe është vinte të ne, për fatkesisht vinë në fazën e shumë të randë, të cilët duhet shumë gjatë kohë djersa të rehabilitohet. Ma gjendë është adhe në bashkëpunim me psikiatër, ma mërmenja, me idaqe. Se ju jeni dy fusha shumë të lidhura, njëra me tjetër, dhe shpesh, prandaj, unë shumë zdoj, zakonisht... Bashkëpunim si tim, faktik. Zakonisht edhe them, dikur edhe ishte psiko... neuropsikiatër, dhe të këto janë tri fusha si pas me tri specializime që janë të lidhur asë që është ngusht njëra me tjetërën, po thash, gjithë herë ne zakonisht përkasim në dhem koka tek neurologu ose tek internisti, pas ta i rral herë në shkon menje se ndoshta duhet jeshtë seansa psikologjike ose psikiatrike. Doktoresh, tek mosha, se unë dalem atif qëfar të lashe tjera, ju thatë në vare prejkë grupë, e lamë në një telegrafike. Po, mosha adoleshente me problemet e veta që faktikisht këta që janë, që e përmenda se është shumë indikative vitet e dyta, po edhe adoleshentët në përgjësi. Në adoleshentët në përgjësi, edhe në kushte shumë ideale të jenë, prapë gjendje hormonale e tyre folën, nuk folën vetë adoleshenti,
po edhe është është moshë shumë delikate, ku shumë shpejt pa përmbajtje të prindit mund të devijojnë për shumë pak kohë të faktikisht të thyhet ajo gjitha investim psikik edhe material edhe në të rësi për një devijim të vogël të cilën mund të parandalohet shumë thjesht. Po, vetëm një punë sistematike e prindërve, punë dedikim, se ekzistojnë adoleshentët aty, se si, nuk janë vetëm në dhomë të mbyllur, po është mirë që të folet me të që djerë një strategji veçantë për komunikim me adoleshentët. Definitivisht pikë dopë gjithë neve janë të vegjlit, të rinjt, fëmijët me nevojat të veçanta që duhet. Po ne kemi edhe kategori tjetër, për cilën ende është tabu tem. Flasim për femrat në moshën 45, 50, 55, 60, këtu kanë bëjnë çrregullimet hormonale të cilat absolut nuk kuptohen, do me thënë, nga pjesat tjetër ose nga gjinia tjetër, po ndoshta edhe gjinia mashkullore ka këto lloj farë të lashen, por është po andro, po edhe disi nuk... Sa për këto qështje vinë dhe flasin? Se edhe ne ndoshta, ja, dhe si gazetare, ndoshta e kemi rënd të flasin për këtë periudhë jetës. Është vetëm folet, ama folet disi me shoqërime, shoqe, me metaforë, por jo... Faktikisht edhe problemet në këtë moshë, mande të këthejemi të mosha e mesme edhe të mbas adolescencës, në këtë moshë faktikisht edhe ankesa që bëhen të nga veçarish nga gratë, se gratë roli i gruas faktikisht gjithë jeta e gruas reflektohet në kone, bëhet në kone e menopauzës dhe këtë kohë, bëhet një bilans jetësor, faktikisht, vetë gjendja, vetë hormonet, edhe ku shofish se si sa shpejt ka kaluar jeta, sa ke dhanë, ke prit të marish, po matja për ke dhanë, edhe bëhet një bilans, e zdel bilansi, dëshprimet, distancimin nga të afërmit, dëshprimin nga të afërmit. Dhe disi për njerë, qëfar i gjithë, qëfar i gjithë këtë person? Vetë hormonet e bëjnë se trupi... A duhet kër kemi problemet këtida të vizitojt psikologu për të i qësuar, të i gjetur mënyrën se... Vin shumë. Shumë minutat për i ke shpejt. Ne shumë këshila po marim në përmes rjetëve sociale, këshila nga shumë grarë, nga shumë, nuk kemi tani të grupet e meshkujve normal, po flasim momentalisht për gratë. Shumë këshila aty, shumë grarë rëfehen për shumë problemet të tyra, dhe marim këshila nga vetë gratë. A mund tjetë kjo, si pas me, nuk mund tjetë... Ati, edhisi, si është... Faktikisht, ndryshë është këshila e një eksperti, ndryshë është një këshil nga anaime, nga të dështrimi, ka zëm fjallë, ose nga një grua tjetër që ndoshta e ka kaluar, për shdo individ i ka problemet e veta, shdo individ i ka mendje ndryshë, apo jo, karakterit ndryshë. Problemi mëj mathër se... Sa po nga dëmtojnë këton fakt në vend se nga... Se pari njerë... ka të tila gratë të cilët i thët mere këtë hapë, mere këtë ajo që është ma parësoria, gabim fatal që bëhet edhe bandej rezulton me vashmëri, edhe mande vinë të njëtajt gratët cilët të kanë keqpërdorur shumë këto benzodiazepinët që të omi... Qetësuese, të një temë kështu që të nga kuptojnë gjithë mjetë, qetësuese i laqë qetësuese. Lexilium, Losilane, këto të tëra, se shoqja se të të mere se u qetësova, thashun, ato medikamente janë momentale, përzgjidhje momentale, faktikisht në këtë moshë duhet të ndrojë stili jetës, stili bioritmi, agenda e ditës, duhet të lihet një orë për aktivitet fizik, një orë për aktiviteti fizik është ma parësori në vend të hapave qetësuese. Edhe... Po, se gjysore duke e në natyre, me të vërtet është shumë qetësuese. Biseda me shoqet është...
nga dalim të themin nga tema këshillat nga një grup femrash shumë let nga këshilla juaj si psikologe për një problem sa është e dobishme por është e dashme se për shembull të gjithë nat grup të janë për shembull tash që i përdorin rrjetet sociale nisin secila nisën nga përvoja e vet nga i shef nga këndi i vet i perceptimit. Edhe zon të thot nëse ajo e shef edhe është reale ose një zgjidhje e vërtetë, një problem atike. Shumë thjesht dikujt dikush i thot da jo ose shumë thjesht dikush i thot i klej fëmijët nuk është problem. Shumë lehtë në grupe. Shumë lehtë është të thuhet, po e shofir në prizmën se si është nuk është objektiv, është subjektive ajo zgjidhje e problemit. A psikologu e shef në mënyrë pak ma të strukturuar. Tu e kisha fjallën, doktoresh. Pak e shef strukturën e personalitetit, i je prognozën se si a individ mund të ku është mbas 5 vite ajo grua, ku e shofi në cilën plan të jetës, ku është më funksionale, edhe ta motivojmë që të jetë dobishme në çdo moshë të vetë që të jetë realizuar, se motivi më i lartë i personit është motivi i vetë realizimit, të jetë plosuar me veten, dhe me thanë kur të blejtë në mbrëmje, ku të mdojnë kokën në jastëk të thotë të kalova mirë sot, jam e bëgjitë të mire, jo se kam bë këtë para këthejet kaseta para 20 vjetëve që ka ndodhe, po gjithë për shembull psikoterapia ime që aplikoj është psikoterapia mendoj që mua më flenë dhe shumë aplikative në mjedisin tonë është psikoterapia kognitive bihevorale. Unë atë nuk po mund t'i them dot, doktoresh. Psikoterapia e sjelljes dhe e mendjes. Do me thanë, nuk dihet, prandaj kure kërkove kauqin, nuk thashtë këtu s'ka kauq. Krevatë në pose, ne astu në filma kemi pa psikologu, që radhë herë të them drejten. Do shtam ka ramë shpesht të kontaktoj me psikolog, sepse ju kam mike, do me thanë, jo vetëm juve, ju kam bashkëbisedues, na mundësoni realizimin e temave, edhe diçka qeter që kemi parë është në përfilma, do me thanë. Shtrije në incizion psikologu. Psikoterapeutik është problemi tani dhe këtu, do me thanë të jemi tani këtu, nuk kalojmë shumë. Të dhanët të pak të biografike, streset e mdhaja që kanë lënë ndonjë shenjët e ne, pandaj edhe ndonjë ersilemi me impulsivitet, por të tizidin problemet e tanishme, jo të problemet e më përpashme se në kalon e sotshmja, ose për problemet e arshme. Atër do me thënë? Do me thënë se shumica për shemë në gjindje subdepresive o depresive me ndojnë e kthejnë të kaluarën, bëjmë plani si do të bëhet, si do të harojmë sot. E harojmë edhe harojmë të sotshme, edhe ajo është filozofia e jetës ta kalojmë ditën sa më bukur se kjo ditë nuk kthen. Por besoj që pasi të jepni këshilla për atë se si të ndihemi më mirë sot, më merr mendja që pastaj e gjeneroni problemin në të kaluar, apo jo. Prandaj ndoshta edhe është seanca më e gjatë te psikologu, i bie ashtu. Po, duke ne faktikisht e bëjmë një rengen të personalitetit, ku janë pikat e dobta dhe ku janë pikat e forta. Pikat e forta t'i sforcojmë dhe të praktikohen edhe në funksionalitet, pikat e dobta të kompenzohen me veprime ku kanë aftësit të dëlidhe në mes veti, që të jetë sa më funksional individi edhe të jetë i kënaqur me veten e ti. Ti lem gratë anësh, tani shkojmë tek, kemi edhe ca minuta, mendoj se në një telegrafike dhe në e ipni mjaftë këshira dhe do në asharoni problemet më të shpeshta, të sotme, të meshkujve, sa në fakt edhe ata vinë, treguat pse edhe si funksionon një mashkull, por për çfarë krejt duhet vinë, a vinë ajo, dhe çfarë është komenti juaj në këtë drejtim, se janë aty edhe një 7 minuta nëse nuk gaboj, apo deri sa regjia më vjen në dije se... Për fatkeqësisht më pak, si të ri, ashtu edhe në të moshës të mesme, ashtu edhe... faktikisht të moshës të mendejt më të
madhe vinë nga nga ato vinë nga nga të të, të, të me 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 fëmijët e tyre për shkak të harresës së të demencës së që janë të lidhura ngushtë me neurologjinë. Ato janë faktikisht ato i bëjmë testin neuropsikologjik për ato, të cilët faktikisht testim se a ka ndonjëherë edhe rezonanca magnetike nuk mund të detektojë disa fillimin e demencës. Kështu që testet speciale që i aplikojmë janë testet të cilat fillojnë se duhet të sforcohet faktikisht funksionaliteti në disa domene të cilat ka filluar veç ta pengojnë në përditshmërinë në personin e moshuar. Tetërit, për shembull, kemi deri në moshën 30 vjeçare dhe edhe prandaj edhe duhet kontrolla të për çdo moshë duhet ka po më vjen keq se të rit vetëm janë fokusuar në shumë domene të cilat janë zbavitëse e nuk shohin prandaj djem të rit duhet faktikisht për shembull prej në një moshë prej 18 në 40 vjet ka në çdo faqe të shëndetit fizik se çfarë analizash duhet të bëhet. Për shembull, vjen në moshën 30 vjeçare dhe hormoni testosteron zvoglohet edhe prandaj mund të vjen edhe si shkak i asaj se është i plokështitë, depresioni, këto vijnë me radhë edhe pengesat trupore. Do me thanë, por në aspektit e psikologjik shumë pak vinë sa kanë nevojë, pasi gjithë problemet psikike që ajo specifika e meshkujve në gjithë botën, jo vetëm veçanërisht mentaliteti jon edhe më shumë bile se me një janë etiketojmë si në dibër për shembull unë çim dibranë me priadë, u thonë langaç. E di se sa të ankohet diçka kështu, thonë sa langa, nuk e di në shkup çfarë shprehje përdorin për këtë tip pasi. Si jam si një shprehje po. Në Kosovë di, po nuk do të them, nga se do një bie Kosovë, domethënë në priadë. Dibranë, domethënë, prandaj edhe bën vedrasjet, bën më tepër në depresion meshkujt të cilët pasi nuk i artikulojnë problemet e tyre psikike. Për shembull, ti tha se me shokët është specifike. Prapë ne disi kemi më lartë. Është specifike se meshkujt edhe me shokët e tyre nuk i tregojnë problemet. E tash ma tash që i kam klient për shembull, çifte vinë, se ato ankohen i shpjegojnë problemet kur vinë ma në murë kur janë, me gratë u atregojnë problemet psikike, dhe me tha një barë ma tepër e kanë gratë, se ato duhet t'u zgjedhin, ose t'i ndigjojnë, dhe me tha prap gruja këtu është edhe më e damtuar. Si një farë lojë viktime, më të quajmë, më zdalim tani se jemi kondekuar. Edhe plus e është e kritikuar. Do me thanë, e ankohet, edhe mande e kritikohet, edhe ajo është një qështje për në të talam për do një rast tjetër. Si duke duhet shumë më shpesh rastet të tida të kemi, po. Po, shumë pra, po. Po, 2 minutat e fundit nga regjia më bëjnë me firë, me këshila, ju lutem unë do heshti kësaj rade. Këshila, që për çdo problem duhet të folet. Një e folura e çdo problemi që kemi, edhe definimi kjarët i ati problemi që kemi, është gjysma e zgjidhur. Dhe me thanë, kur e definojmë në psikoterapi, kur definohet problemi, gjysma zgjidhet. 50% është i zgjidhur, 50% se vetë fakti se e balafaqohemi me problemin, atër na inicion që dal ga dal të zgjidhin problemin. Për të zgjidh problemin, është mirë të kemi një mik të mirë që din të ndëgjoj, se ato shumë pak janë, se është një virtis shumë specifik personat të cilët kanë afinitet të ndëgjojnë. Mitë, farefisi,
nëse është problemi i madh, nëse nuk mund të zgjidhet, nuk është as pak më ka kaluar ajo stigma se vetëm personat me probleme patologjike shkojnë te psikologu. Te psikologu vijnë të gjithë ata që kanë probleme të përditshmërisë e meshkujt. Tash, kohë të fundit, vinë meshkujt të kategorisë të atyre të cilët janë aq dinamike kanë jetën, sa harojnë se kanë duke vrapuar nga të biznesit, edhe faktikisht vjen faza e burnoutit. Burnouti është fenomeni i djegjes, ku mekanizma mbrojtës të organizmit dobësohen edhe bëhen depresiv, bëhen anksios, mund të i kalojnë në depresion të thellë edhe mund të eskalojnë në situatën e... Shumë shkurt? Po. Pse duhet t'i besojmë shkurt? Psikologët dhe sa mund t'i besojmë? Sepse do i dëgjoni halet sekretet më të mëdha të një klienti i cili do vijet e kjo. Fjalia e parë... edhe kjo është një nga drojat, po shumë shkurt nga... Fjalia e parë e psikologut me klientin e ri i thohet se ato që folet këtu do të besin. Pavarësisht se e njifni apo se njifni personin. Në rrugë nuk i përshëndesim, nëse nuk përshëndesim. Doktoresh, unë e prap do ju drejtoj me doktoresh. Ju faleminderit, ishte kënaqësi faku për mua, besoj që edhe për shikuesit që ishit këtu, besoj se edhe mjekët tjerë, sidomos ata familjarë, ndoshta pas kësaj bisede edhe pse zbesoj që nuk i din ata, por ju thate edhe vetë se shumë hezitojmë të vizitojmë psikologun, që ndoshta ndonjëherë edhe ilaçin mund ta gjejmë te psikologu, ja po e mbaroj. Faleminderit doktoresh. Faleminderit. Shikues të nderuar, faleminderit edhe juve. Shihemi me të hënën e ardhshme, nëse nuk gaboj, do flasim për Kongresin e 26 të Shoqatës së Mjekëve Shqiptar të Maqedonisë, i cili edhe si vjet për shkak të pandemisë u mbajt në kushte tjera, ose thënë më saktë, webinar, e jo siç ishte praktik e deri tani me seminar. Deri atëherë, miru pafshim dhe qëndroni pse jo me programin tonë. Natën e mirë.